Ky emision mundësohet nga Podrafka. Mirëmbrëma gjithë shikues, mirëmbrëma ka do që ndodhi në Kosovë, e jashtë a Kosove, mirë se po takohemi edhe sonte me emisionin Pasion e Profesion mundësuar nga Podrafka. Me shpresë që keni pas një javë të bukur që një lotë shumë, sonte është koha me u relaksu me pasionin edhe me u knas me muzike shumë të qeshura. Do të kemi një recetë për të cilën vdesim të gjithë, vdesim pas kuzhinës italiane, vdesim pas brumave. Do të kemi pasta, do të kemi me pul, me këpurdha, e kemi mrapa Fëllënzën, e kemi Nekin dhe kemi Engjëllushën. Dhe ta sonte kanë tre tëftuar special të cilët do të gatuajnë për ta. Fëllënza ka një person që ka tradit mbi 20 vjeçare në kuzhinë. Fëllënzë, si e sonte? Shumë mirë, shumë mirë. Si po ndjehesh edhe me mysafirin që e ke sonte? Mirë, shumë, me ziprita me kalu java dhe mu taku pra bashkë, se po më pëlqen kjo sfida që e kemi nisë, interesant edhe me përgatit ushqime, edhe me mësu prej kuzhinjerëzve të cilët kanë përbojnë këtë punë. Kështu që sot pata fatin me e sjell një mysafir shumë special, që është Revajoli Hasani, një ndër kuzhinjerët më të mirë shqiptarë. Ishte këtu për një vizit, në fakt për një trajnim, kështu që shfryzova rastin, e luta edhe pranoj, kështu që jam shumë e kënaqur. Shumë mirë, ja. Vdes Fëllënza për pasta? Shumë, edhe në fakt në shtëpinë tonë përgatisim shumë shpesh pasta. Edhe i pëlqejnë fëmijëve, edhe më pëlqejnë mua, pasta me gjithçka, më duket që gjithçka mundesh me përgatitje pasta. Po vëllai, çdo ditë me hangër pasta ato nuk bën bajat. Neki. Po këtu jam. Pëlqejnë pastat? Jo, nuk më pëlqejnë pastat. Nuk pëlqejnë pastat? Nuk ka pasta, nuk më ngërë pasta. Unë e përja isha sonë të pastat të tina. Pëlqejnë pastat, që është e mundur? Nuk e di se së më pëlqejnë pastat, po me të vërtet nuk më pëlqejnë pastat. Ato parës të ngëjsha me vëmendje, kur të ishit pasta atë me gjithë shka, neve na pëlqejnë pasta. Shto dhe të... Ajo më në normal. Po, edhe shikus po thojnë ti s'ko ke normal. S'ko normal, që o interesant pasta që nuk... A ke me fitu sonte në ke? Sonte po shpresoj që ko me fitu, për shkak se e kam një kuzhinjere. E, mos e zbullo! A një të po të regoj si italianin e zbulloj ajo? E zbulloj, po që me bo, mos e zbullo! Shqiptarin, falin. Mos e zbullo. Ka tek neki të shakë të emrit. Ok, unë e kom shumë speciale, edhe që e ka përvoj, unë e kom shumë speciale. Spo po i zbullo. Mos zbullo. E, dhe Engji e ka një speciale. Unë e alama speciale. Kjo alama speciale, kjo rritme, ata e zbullojmë tërë së bashku. Pas pak. Pa tjetër. Që të kemi, a i han Engjëllusha pastat. Unë e kesh të e ngune e kene dhe do me thonë shumë përshtypjem la. Një ndër njerës të rallë që s'piha i ka pastat, edhe njëm taj grupi njerësve që shumë i shioj. Si me bu bukën që unë është me ungër me gjithë shka mirë, tha Fëllënza që ashtu të dhe pastat janë, unë i shioj shumë edhe me shumë qef kemi me pregatica. A kemi fitu son të? Ishala, se di. Ishala, nuk e di. Ok, shikues, pra është momenti, këta tre tëftuarit, tre mysafirët special, ti presim këtu, po presim të hapët dera, dhe të na vindë që tret e kemi dy femra, një mashkull, pra e kemi ja i pari, pra e kemi pra të mysafiri special të Fëllënza, se cilë është mbi 20 vite kuzhinjer, jeton në Qipro, e kemi Raver Jorgo Asanin, mirë mbrama, mirë se na erdhe, të futim këtu të këzemra. Po. E kemi edhe shoqen e fëminis, shoqen ma të ngushtë të shpisë të Engjit, që e kemi Miranda Saitin, mirë se na erdhe. Mirë se ju gjitha. Edhe kemi Blerta Bajramin, e cila e donë shumë kuzhinën, e ka edhe pasion, e ka edhe profesion. Profesion, pasion e profesion, që e kemi sonte. Ate po e nisi me tekun, me qenë se e kemi tek. Si për ndjerë sonte? Shumë bukur, shumë bukur. Është kënajsi që jam këtu, është bi artinim. Kështu do mundojmë të kaloj mirë me ju. Dhe do mundojmë të japim shije sa më të shishme. Jena tokën shqiptare, jeme publikën shqiptarë, po nashojnë anën banë Kosovës e jashtë në shqiptarisë ka dhe që ata jetojnë. Flasim pak për pastat. Sa pregatit ti pasta? Pastat janë futër në jetën tonë e vërteta, është një ushqim i thjeshtë, i shpejtë. Mundohemi të kombinojmë produktet sa më të freskëta. Na japin shumë protein, dhe
kanë rolin më të rëndësishëm dhe në ushqimin ton, po dhe ne si na mësojnë si të ushqemi, sakt. Çka hat më shumë ti në Çipër? Të na është fut një trend, një lokal fillon e qëtë në mënyrë risotto, në krejt e kanë atë risotto. Si ushqeje në Çipër? Çka hat më shumë atje? Atje vite me vite ndryshon gastronomia, futet ushqim më shëndetshëm, do me thënë që largojnë produktet me yndyrë, kështu që konsumoj më shumë erëzat, sallata, dhe kështu kanë kuptuar dhe si duhet të ushqesh sakt. Dhe respektimi i produkteve që në total të nxjerrin atë që meritojmë. Ne po munduemi ta hekim këtë bukën, po a di që te ne ka që edhe pastat i hajnë me bukë, e ke dëgju këtë? Ham bukën dhe ham pastat. Është një gabim i madh. Sepse kemi një bukë me bukë. Bukë me bukë. Sakt. Sakt. Jo, ka. Sot dim bukën ose më. Sot diçka tragjike. U të fret Fëllënza. Faleminderit. Faleminderit. Hajde, rektu ma të zemrë. A fukinë në mes që tonë. Mishtë erdhe. Faleminderit. Ati anisim që... Hajde për anisim me ty. Ke pas përvojët e maheret kushin në orën e pas ditës këto në Klan Kosova. Te maheret që e ma shumë ka ushqimi oriental shkaku i erzave. Edhe pse na në Kosovë me erza tek qëta që kemi nis? Edhe në treg dhe kemi pas erza që kanë qenë disha në bazike që tre vite i kemi në tregun tonë. Sonte, qëfar pjata kemi a përgatis nekit? Nekit ka përzjes, si pas ti, je shumë e mirë që dush me fitu sonte. Po, une me pasta nuk muj me thonë që jam shumë perfekt, po me këto ushqimet orientale jam ma shumë, kam njohuri, për shembull me risotot, me lojt e pilafav, sonte, me erdat. Sonte, cila është receta jo të sekrete? Sonte, ju kam e përgatit në loj pasta me sos spinacit dhe ora, besoj që është shumë e shëndechme, unë ma shumë anoj nga gjërat e shëndechme. Okej, super! Edhe kemi fitu. Për shpresoj. Ake, më të vret në ike. Faleminderit. Edhe kemi. Kjo është shoqja e fëmirisë. Ah, okej, hajde. Zonë e vështë kapa. Shoqja e fëmirisë e Engjë. Që Engjë atje që shpët këqyrë. Së di apë kapë kamera e Engjë qërë. Engjë, që më shoqë të ngushtë të kia. Shumë alaj në arritë bashkë me Mirandën, se na kemi edhe raporte familjare për pos që kena shoqërore, edhe një pjesë shumë të madhe të fëmirisë e kena kalu bashkë, edhe pse Miranda është pak ma e madhe se one, po jena përshtatë shumë mirë muhabet. Edhe falenderoj shumë që ka arsat me mu, se është një kuzhinjere shumë e mirë. Si pas Engjit, ti e kuzhinjere shumë e mirë. Edhe pse kjo me profesion nuk ka të bëj me kuzhin, është doktoreshe diplomuar, ta zhvon, po edhe ka kuzhina shumë e zoja. Une kuzhinjere profesioniste nuk jam, po jam nane dy fëmive, nikosisht edhe më ka ra me përgatit sidomos pasta shumë shpesh. Se edhe fmitë të e ditë që fmitë zakonisht i hajnë me sosa, me si halta, me gjana, po sot e kemi një recetë pak ma ndryshe me Engjin. Kemi përgatit pasta me mishpulle dhe me këpurda. Okej. Edhe po shpresoj që kena me fitu. Edhe shumë suksese. Faleminderit shumë. Edhe shikues kandidatët jonë gati, mundeni me fillu me përgatit pastat. Të gjithë vdesin pas pastave. Gjullion e kemi atje me qaj, për disa këta po pregadisin, nështë ta vjerë me mu një kamerë, këto një minuta, po. Tani po pinë, qaj a qaj? Qaj, qaj, me që. Mos qaj, o Gjullio. Po pinë një qaj nga drafkës. Si të kemi? Mirë, mirë, shumë mirë. Si ka shku java, Gjullio? Java, si gjithmonë, e lodhshme. Shumë e lodhshme. Shumë ngarkuar, plus këto ndryshimi temperaturës, po na bëjmë pak ndryshojmë edhe. Imaginoje. Edhe, kështu që, po përgjithsi mirë. Mirë? Përgjithsi shumë mirë. Sot e kemi? Ka marrë pak malli, me u fut pak ngushin. Do futesh sot, do futesh, do t'i ngacmosh një qikë. Do t'i ngacmosh. Boftë mirë qaj. Shumë faleminderit. Boftë mirë qaj, unë e po shkoj pak qatje. Okej, shikues, është momenti tani kandidatët tonë së bashku me mysafirët me shku me i marë shportat edhe me shku tek ekstra fruti, tek ECC-ja, produkte që ju nevojitëm për pasta me i marë edhe letë fitoj më i mire. Kemë përher kur pata një
Lullet bukur, unë tha se do ta kemë për her. O më shkoj uji. Qa u boqë të që shkoj uji? Për të rrisoa shikues kandidatët me mysafirët e tyre për përgatisin pastat, unë jam këtu pranë ETC-s, ku kandidatët tonë si gjithnjë furnizohen me produktet e tyre dhe jemi tek ekstra fruti. Ekstra fruti me pamet dhe perimet më të fresta në vendin tonë, ju qëtoni në lagjën B dhe C, keni fatin që keni ofër dhe furnizohen pra me perime dhe pamet të fresta, sa të mira domatet. Këto momente kisha shku tek Fëllënza. Ah, po na vjen edhe Gjulio. Andi, i ka marrë mali Gjulios me anë në kuzhinë. Nuk po. Fëllënza po ja u don. Po, që unë e punoj atletën. Po rrjedh ulur. A e përdorën në shtëpi hudrën e freskët? Po bëjam shumë, unë veç pluhën, s'moj me prek më. Përdori pluhën, po edhe si janë antibiotike përdorin. Ah, si janë antibiotik. Sa do bëni sot? Recetën që na ke përcaktuar. Pasta. Ta don. Po. Po ta don. Pasta. Po, po. Pasta makarona, do me thonë me mishpule, me këpurdha edhe me disa erza tjera. Okej. Okay. Hajt po e lo Gjulia. Ja kam lënë këtë komplet mjeshtri të ndorë, kështu që unë veç po asistoj. Vetëm po e ndihmon. Vetëm po e ndihmoj. Jo, puna është mintis, nuk është personale. Jo, normalisht. Patjetër. Patjetër. Udojemi. Patjetër. Pastat dihet që është diçka e shpejtë, e thjeshtë, por dhe është edhe delikate pak, po, edhe pak delikate. Po, se i tregova dhe i thash anës tash e di pse italianët nuk shëndoshin, edhe hajnë gjithmonë pasta. Pse? Po ana do na e zbuloj pastaj. Zbuloj, po e zbuloj. Hajde zbuloj. Hajde se zbuloj. Julio tha, italianët nuk shëndoshen se hajnë pasta në ton kohën, pse pastat i zinë al dente. Al dente. Edhe zirja al dente i mundson atyre mos me qenë të plotë. Edhe Gjulia, unë është përshere bëj debat me burrin, se së unë i dua pak ma shumë, përshka këtë të fëmive. A i kua qefë kështu al dente? I do në madzime. Unë i du madzime. Unë i du për dhëmë të butë. Pastat, kur anë al dente, stomaku i duhet më shumë kohë për t'i tretur dhe argjon më shumë kalori. Atere ne nuk marim shumë kalori, por argjon. Profesor, ti lem të punojnë. I kim. Hajde. A fi të di bësh nekit. A vavavavav, qa për përgatit e to? Si e nalë me këtë blender, qa aty bu me blender? Unë e kam përgatit një sos me spinaq, avokado, edhe me ora, pak vaj dhe pak kumëtur. Ora muskate? Jo, ora normali. Ora normali. Kjo është lojë sosit, pas taj pasit zim postat. Që gjullio për e kja të? Që gjullio s'ke goja? Ti ke bo një form pesto. Po, në formë pestës vetë me... Sepse në këtë formë kjo është pesto, me arën, me pesto avokado. Pesto shpije. Po, avokado dhe spinaqë. Po, edhe freskët shumë e mirë. Po, edhe ka shumë vlera ushqyse. Edhe kalorie. Kalori ka shumë. Tjetër... E tja, kemi fitu? Une duhet fitoj se shumë e shëndeshme. Aha, va. Por ti s'do hash. Kove të fundit shumë e shëndeshme. Pa e une këtu i kom bojt gjithë qka për herë të parë. Për herë të parë kom i në kuzhinë, për herë të parë kom e hongër, pasta... Shërë po dirë dhe tu i, gutu neke. Jo se... Jo, nuk dirë dhe të nështar. A jo, a? Në ujë keni përdorë, keni jetë... Hajde, Gjulio. Në ujë keni jetë qka? Vetëm pak kryp e kam vendosë, tërsa të zinë. Vaj au dhënë. Vaj jo. Ena him punë shumë seriosisht. Po, unë nuk kjeda, vaj se... I kemi pra shikusto edhe pastat. Ki and ki. Kemi pastat. Me këto po pregaditët sonte, kemi edhe erzat e ndryshme nga podrafka këtu. Kemi këpurdat fresta. Inxja, i hanë këpurdat? Po, i shej këpurdat shumë. Po, makaronat. Dhe unë i kumë bo shpesh pastat, po nuk është që i kumë pregadit në formën që është duhet realisht. Po, i kumë bo ashtu që është më ka orë mas leti, edhe me këto vete, me këto senet në shpeqa i kemi zakonisht. Po ta shkove të fundit, në shtatë u i po dhe në rritë sociale dhe i shatë pak ma ndryshë recetat, se kom qef mi po, sa do që në shtatë nuk i provoj krejt, po që ka e kom po në shtatë që se kom ditë ma herët, është që i shtonë shumë shije të përbërsit me shtu edhe ujin e vetë pastave. Ajo do po pak më kremoze. Më kremoze dhe jep një fashije tjetë. Albumenës që ka, a e kryon... Gjulio, a kemi abona i pyti e shoqës në ngusht engjët? Sa i kemi ekspertën kuzhinë shpe? Jesh duat ditë do më tënë përgatitjes. Kjo 5 ditë në javë vëm pasta në shpe.
Jo. Ma pak. Thjesht duhet të më tregosh pak a shumë. I kemi venduar pastat, muzi. Po. Tash për sa minuta do zihen pastat? Dikon 10-15 minuta. Okej. 15 minuta. Tash po e vendosim hudrën me fërgu pak. Do ta skuqesh pak hudrën, pastaj ta heqësh apo? Jo, nuk do më heqësh. Do ti lësh aty, po. E vendosim çepën përmbi. Edhe mandej do i mishtu edhe pak gjalp, shumë pak. Mëse ka zë këtë recetën, hani okay. Ikim. Okay. Si hupim kohë se kam punë. E tani shikues, është momenti me shku me blokun e parë të marketingot. Pas blokut parë marketingot, këthehemi e deri atëherë të shohim se ku kanë arrit kandidatët tanë me gatimin e pastave. Që besa djalo, nana ma ka fale. O, iq mu shero prej meje, se mi lujte me ndo prej kreje. E, sa bukur, ishola ta shokishti me unas së shpeti. Ishola. Ana, kjo kong shkoj edhe për ty. Po, se ishola ta shumë gishtin me unas së shpeti. Dhe shikues, u rikthyem prej blokut part marketingut. Jam të marketi, partneri më i ri i emisionit Pasion e Profesion. Kemi pra vitën me produktet të tyre të çumshtit. Kemi flojilin, kemi finesën, kemi pak sosin. Së më i pa e hapë në pak. Hajtë shojmë që am ka dvalë që të nëjë dhurata, ka dhuratët. Së të pas në dhurat. Ska dhurata me fitu s'do ja, po. Ere në galu me fitova. Qka kemi tjetër? E kemi orësën, pra, prodhusin edhe këto e kemi partnerin më të ri në emisionin Pasion e Profesion. Tash me e gjeni në të gjitha marketet edhe, apo dalim Dardan, që tash me Dardanim, po dalim këtu, po dalim, edhe po dalim, tash, apo dalim Dardan? Po. Po dalim. Të shojmë sa i hojnë kandidatët tanë qipësat. Të pëlqenë, patatinat? Për filmë, kur shkoj do një filmë, po. Dhe provësh një? Faleminderit shumë. Hajte të pëlqen? Êshtë me irza, është pikante, është chili. Chili. Të pëlqen? Shumë. Jemi gati? Jemi në mes të rrugës. Kemi akoma 10 minuta e kojë dhe jemi super. Mbaruam. Kurkë, pur dhe ara, interesant. Shumë interesante. Marim... Se ara? Se. Arat në japin tërë proteinit që duham, atë që në jep pula, në jep ara dy fish. Ara në jep dy fish proteinat e pulës, shiku, se mësume edhe një detaj. Pa tjetër. Në këtë kategorinë e arave, janë dhe bistachot, dhe kikirikat kuritemi. Bademin? Bademin, po. Konsumën shumë në për salcat, do një pesto i mirë me një badem të mirë brënda, dhe me arabe. Super, s'pon pritët me konsumu. Po. Flanzës një qips, këshyrim flanzës një qipsnët. Po që shjo, kështë janë qimësa. Në boftë mirë. Gjënë tani. Në sërbua. E di që je lotë, se kur s'ki punu ma shumë, edhe një kështë. O, sa mi kona patës. Përne me? Po, vëllam mi kona shumë. Edhe që shumë jëmë kure shtarë, pëse pasta të në spjo, këtë ju t'i hanë pasta? Se ti që je mirë, ti s'merë, s'po merë shavesh për kuzhinë, më falë. Nuk marrë vesh, unë Qipësave, hën? Qipësave, sa që i qesë edhe në pilaf, në një pjesë pilaf. Pilaf? Hajtë regona, po në ashojnë shikuesit, s'pas nga dëgju. Pilafe nëse përgatitit në damas, a i përgatitit me avë, pasaj ana që i përgatitit me mesh ose me gjellë, pasaj me një anë që së dhe pak patas. Okej. Jam adhuruse shumë. E shoj jeni gati, po më duke da? Po, ta që veç më vynë me sërvu në pjatë, nëse është koha. O, më supi koha të herë, hajtë puna martë që Engjë përpravan. Engjë, o gati? O gati? Qika që mirë të pëmërën qika që shpejt me bua, jo, vola pritë dhe pak zoj. Se e ljotë shumë. E qeps po. Zonjusha. Zonjusha, falon, por zosër. Ju e ka një këtë fjallori zonjusha, edhe që vetë zonjë e kalon. Ska më zonjusha. Po mirë e. Në regull jemi.
Miranda po ta don. Marero ka vjen këtu. Ai të marronë ti marrën një çip këtu. Ai marrën këtu. Oh, është apenini në orës së skuatës. Zi valla veç, unë jam montua, unë s'kam hunger as dje, çe dy ditë s'kam hunger. Por më hunger zonë në vizë. Gjëna. Piru i për ma unë, me të presin që po knaqeni me pasionin, në kërkoni në faqën tonë në Facebook, pasionin, profesion, imi dhe në Instagram, keni ndo një pyetje, ndoshta dikush për juve është qëfar ideje mërë, ndoshta dikush për juve është ekspert i kuzhinës, edhe i keni ndër me 100 pjesë në një emision televiziv, përja u japë këtë mundësi. Kur do që dëshironi në shkruani në pasion e profesion, unë do t'ju këthej përgjigjen edhe pse jo do t'jeni pjesë në njërën prej epizodave të emisionit tonë. Me knaci kisha pas qef, që tremë një safir të radhës, mos me izgjet as Fëllënza, as Neki, as Engjëllusha, po më ardhë dikush për juve që i keni ndër me gatu para kamerave. Kur nuk i dijet, ku ju qënë ajo epizod? Po i leshimi pas pak. O, aje konë na je herë, a ke pas marak. O, ere keshe dhe u plaka, o marakus mu hoq. O, hajde se u knashëm të gatu, e shfarire po vjen, u knashëm krejt. Gjulio, aje gati? Kur pata një lule bukur, tha se do ta kemë përher. Miku flutu, roj si flutur, edhe smujta me i marer. Miku flutu, roj si flutu. Ha, sa e bukur po duket, Ravja. Shumë e bukur, po e imaginoj më ndesë sa e shishme ka me qenë. Absolutisht po. Din kohë në Shqipe? Jo. Emri më Fëllënza, e din që është emër i shpendve? Po. Mirë. Po. Atë për këndon bashkë një këngë për Klan? Do të bështisoj ty se... Për pëlloj Fëllënza nuje, për pëlloj Fëllënza nuje, Fëllënzo, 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 e bukuro. Nisë është e bukur, po, e shtova unë. Dhe shikues pastat vetë se jonë gati, a jonë qatë gati që kemi fillu me unë tu haloma shumë. Mendi së përbritit me i provu, por kush do delson të i pari, kush i dyte, kush i trete? Këte kuptojmë pas pak, pas që është momenti për blokun e dytë të fundit të marketingot. Rikëthujem nga bloku i dyti marketing, këtë po i shifni pra pjatat, i kemi 43 pjatat në tavolin. Sepse kemi mendu me ndru lojen, loja do tjetë pak më ndryshe. Qka është më ndryshe? Më ndryshe është se Gjulje nuk e ka idem se këto 3 pjatat të kujtë janë. Ashtë e para e Nekit, e dyta e Engjëllushës, e treta e Fëllënza, apo e kundërta. Që që ka 3 shije për balë. Gjulje. Cira për të abonë me si? A di qka thonë, a kanë thonë që ashtu që nuk bënë me e gjyku si pas kopirtin së zojtë? Në rrëti sociale, janë fotografit, njerëzit gjykujnë bas fotografive, pa e njofë, pa ndajt me atë person, kurin me atë person, pas taj është shumë pozitiv, shumë i mirë, ose qenë ka qashtu që është komendu, ose ndo njerë e kemi pjatën shumë dekorume, shumë bukër, po lidhje, a ju shqim nuk është të si mirë.
apo edhe e kundërta. Edhe pse impakti i parë është, domthonë e han syri, pastaj goja, kështu që të treja po më duken. E the këtë koment. Shumë këto momente, cila pjat po ta bën me sy për me enis. Hajde. Jan këto dy pjatat? Jan këto dy pjatat, okay. Që se s'po cilësoj një. Këto dy pjatat janë pak më tërhece për syri. Me cilën do fillosh? Po. Hajde si jam unë tu Julia. Fillo me atë. Hajde. Unë e di ku janë pjatat, po s'po tregoj. Vetëm. Po ta vjet këto një makaron. Po e marr edhe një pul. I provojmë. Mora dy, hajde. A, Gjulio? Kene pana kërpull edhe pull. Pasta e mirë, të bada një. Më falja. Shtu kur s'han. Se e din që ki pasion edhe. Është pjatë e letë e balancuar. Cili është komendi kësaj pjatë, hajde. Në shi është e letë. Okej. Edhe pse është për do ka i ndyrë sepse ka panën mrena. Është një kërpull që ka të dyja, edhe mishin, edhe kërpullën, edhe kërpulla që është zvendësuar si mishit kuq, kështu që i kemi të dyja. Çka i mungon kësaj pjate? Cili është gabimi kësaj pjate? Gabimi. Për shembull pjesa e domateve që është pa gatuar. Vetëm dekor. Ka me ndu ndështë veç dekoruse. Po, vetëm dekoruse. Por normalisht është mirë që ta kishtë edhe pak në gatim, ose mund ta kishtë edhe në fund duke gatuar pak fare. Makaronat, a janë të zira, tamam? Makaronat janë të zira. Tamam? Si duhet? Pak më shumë, për mua është pak më shumë se që duhet, por që është e pranushme, nuk është se ka kaluat zirjen. Miranda, kina i koment. Gjulio, kritikën që edhe vesh për domatën këtë moment. Lejtë, edhe për pastën, po për domatën. A kime ndru këtë formë të dekorimit ashtë? Gabimin të pastat, ke se, du me thëmë pastat, mendimi ju në ke që jënë zi të manë, por në momentin kër e kemi hedhë pastaj këto, po besoj që pak ma gjatë e kemi lona aty, edhe për që ato jënë zbut pak ma shumë. Problemin të domatina ke që veç përshkak mës me hup formën domatina, që kur të vjen të pjesa e dekorit, më do këbukur. Ajo veç u konë pjesë dekorative, do me thoi nuk ka të bëj. Shadira, do në qëto, se më përqem shambull kur e kom një pjot paka shumë tronë, së që shështë kjo që ka dhe pana dhe këpurdasht, hinë kategorit të shjeve pak ma trona, më përqem shumë që me pas për shambull domatinën të fresk, se mdo go që për ma freskon pak shien. Do thonë ka qenë edhe ajo plus arsye, po nuk pe di në shtasë është gabim shumë i madhë. A vazhdojmë i pjatën e dytë? Oke, vazhdojmë. Hajde. Ajo ta ka bo me si. Po, edhe këte vazhdojmë. Hajde. Oke, se më duesh e një thikë. Që ti? A, oke, ta sili unë e thikën. Ja, pra, këtu edhe shikojmë që domatja është e gatuar. Kemi dhe qepën e njom. Miruar dhe shumë i respektuar. Thika për ju. E ka fërgu edhe qepën? Po, normalisht, bashk me rënjët. One për marë që shto, falj. Më buft mirë. Shumë shia e mirë. Wow, më falj, Gjulia. A ke pa më angër me një pjatë? Fantastike. Po, ndjetë edhe. Edhe kur e nga thmonë me arën, është gëgja. Shumë e mirë. A je undë? Po. Ua, hati, më stanin. Kur të ngi është, ma ne folim në. është prezentuar mirë. është shijet i ka balancuara. është al dente. është më... është al dente, por normalisht nuk është, do më në pasta e kaluar ishe me e zirë, kjo është okej është e zirë normalisht. është pjatë e mirë, është pjatë e mirë. Më pëlqeu shumë. Edhe në shije shumë. Më shumë pëlqeu. Dhe kjo pjatë i takon Fëllënzës dhe Ravajolit atje. Fëllënz, disa fjallë për të pjatë. Për pjatën, veç e thati ju fjallën e juaj edhe e vlerësut me shijet të mirë. Unë ka ma shumë fjallë për Ravin, që ka pranu me qenë si misafirim, edhe jam shumë e lumëtën që paka shumë e nda me ne këtë përvojën e vetë shumë vjeqare në kuzhinë.
Si po ndjesh? Shumë bukur. Bukur? Shumë bukur se në radhë parë është në aspektin im. Në radhë të dytë jam me njerëz shumë të mirë. Kam partnerën më të mirë. Dhe tërë situashtë shumë pozitive. Po më vjen shumë mirë që po kënaqesh. Vazhdojmë pjatën e tretë. Okej. Tash po dihet ku e kur është pjata e kujt është. Po, tash e kuptova. Hajde. Po e provojmë edhe këtu. Hajde. Kemi edhe sheh këtu. Ai provojmë edhe pak pulën. Po. Unë provova më herët pulën, shumë pëlqeu. Shumë. Tu me sa shof... Më ngon kripa. Jo, me sa shof pulla është e gatuar në vete. Pon. Pastat në vetëm, është bërë kombinim. Kryqë nuk është se kanë marsh atë shien pastat edhe të pullës. Tek domatinat për njëta dhe mund si pjata e parë. Në shiesh edhe me peston që ka bo me avokado dhe me spinaq më zgaboj. Si kombinime shumë i mirë edhe shega e ndimon goxha, do më me atë aciditetin e vetë. Më duke të është pjatë e mirë, nuk është pjatë e mirë. Neki Blerta, hajde Blerta, Blerta ka përgatitë të pjatë. Blerta në fillon. Po, Blerta në fillon. Pas pjegon. Hajde. Më përgatit sosin, po jam mundu ma shumë e qenë një pjatë e shëndeshme, përshka këse spinaci ka shumë vlera ushqyse, ka dhe hekur, edhe gjithashtu edhe shega, është shumë e mirë për ruzat e kuqit të gjakut, edhe jam mundu ma shumë me ta përgatit shëndeshme. Mishin e kam arënu me kryp dhe pak biberdzi, me pak vaj, ndamas, e kam fërgu. Pastaj domatinat edhe rukollën e kam qitë si në formë salatës, pak si dekor ma shumë, për me bo një pjatë ma ngjyra, edhe shega ma kontrast ngjyrat me qenë gjelë për me kuqë. Pak ma interesant me qenë, për ndryshe dhe domatinat zakonisht mund është edhe mi fërgu, së është me pak vaj. Këtë mënyre për gatita si në formë salatës, domatinën edhe rukullë. Ne ki po më vjen kesh, po më dhimë është në fakt, apo e dinë që s'kemi provu pasta të gjina. E të shme fillu me hangër pasta. Unë këtu kom botë të regova gjdo gjo për e të parë, pastat i kam provu të trijat. I ke provu? I kam provu, dheri sa i kena përfundu krejt. Edhe? Mënyrë kështu si hajdut. I nëzore. Të trijat. Androve me njëtë të posta? Komplimente të gjithve që i kanë bu, me të vërtet ishin shumë të shishme. Une nuk jam shumë i thari pastave, thashë ma heret, po më pëlqen të trijat. Mendoj që pasta jonë kishte pak dalim për i pastave të cilat jonë bu, është pak ma pak e ndyrshme mu dok, pak ma e shëndechme, ato tjerat ishin shumë të shishme, këto dy të tjerat, por në fund normalisht vendos eksperti i pjatave. Edhe të shovim se tjera. Pak me thatë, normalisht është pak me elfi se tjera, po është veqë pak me thatë, ka pas edhe nevoj pak më shumë tjeshte e lëngshme, tjeshte kremoze. A shimi pas pak? Edhe kur e hanë, e dalon që nuk ka përcet shumë mirë. Por, si shia është perfekte. Edhe si shëndet. Po, edhe si shëndet. Ato tjera trashin pak? Po, në qitë në trashin, të shtypish. Në qitë në shumë shëndetin, pra ta dhe jemi ma dopt. E tani shikur, e së është momenti, momenteve, aj momenti, kur do të vendosë Gjulio, kur do të lësonte i pari, i dyti, e i treti, krejtë të zbulojnë vetëm pas pak, shu që shimi pas pak, shikus, mos e ndroni kanalin. Shikues i gjithë një, edhe sonë të them që të tret ishin fitues, që të tre pjatat e kishen shien ndryshe, shien mirë me i provun shtëpit e juaja, që që mos haronin Pasion e Profesion në Facebook, me njërë të nesëm në keni edhe recetën, që që kjo është edhe një ide më tipër se çfarë të gatuani, në shtatë vi kemi untu sonde me gjithë po pretni, po të pak të një dini produktet, nëse keni fat që keni këto produkte në shpi, pregaditini, nëse i pregaditini, na e bëni edhe tag, fotografit mund nga dërgoni, postujmë në rritët sociale, pse jo, kandidatet si zemra, i kemi të zemra, bashkë me ndimësit të tyre të cilët kanë ardhë, edhe si që po eshin pra flanëzën e tjerë, po të me falenderu fërfërin, me këto uniforma te për të bukra, krejtë për jurin të për bukur edhe slim fit për trupi, si do mësë Engjëllusha si ka pëlqy ma të shumë të. Bile ma boni Engjëllusha, a ma boni një edhe për shpi. Jo, këta. Në najtë me to. Këta e shpika, për si dhjet. Me Gjulion këto, Gjulion është aje që vendosë se cila është pjata që do të fitoj sonte. Tash, të të trijat ishin të mira.
Nga defekt normalisht që... E defekt. E, që me bu? Ose teknik, kështu që... Haj, zbuloj e ti se mu po mjen keq. Ja, zbuloj e ti se... Unë të zbuloj? Zbuloj. Hajde, se unë e famër ma but. Po. Okej, kandidatet si zemra i kemi të zemra dhe sonte për herë të dytë e treta del Engjëllusha me shoqë. Faleminderit shumë. Engjëllush, s'ka lidhje, jo. Merë anëci prismarja. Ja, valla, në të konë galdzone si marë këto sena për zemrës. E kom gabim? Po. Po, a? Po. Se? Jo, sështë. Sështë Engjëllusha? Jo, sështë Engjëllusha. Është Neki. Neki, Neki, treti, po kemë falë. Pashtë janë njëzi me qojtë. Sa u gëzove në e ka, Nek, s'ka lidhja. Jo, une... Pjata ishe shumë e mirë, vetëm duhet të cilësë të diçka. Pjata ishe shumë e mirë, në shqie ishte shumë e mirë, mungon të kërë, do mërë, lidhja, kremoziteti, ti ishte më kremozë, se ishte shumë e thatë edhe në ngrënjën e pasës, plus që pula ishte ndarë më vete, normalisht mund të kishe bërë, do mund edhe një, t'i kishe edhe shien mrena, copat vogla, po t'i qka që t'merte dhe pak shien e pulës, shumë domate, do mund edhe në pjatë, pa gatuar, pa qëruar, pa zgjë, por si shie ishte i mirë, nuk ishte e keqe. Unë e përkundër të gjithave, e falenderoj shumë bletën që ka qenë. Por që du t'me ndërsu... Mendoj që kjo... e ka qëllimin e ushqimit të shëndetshëm dhe ja vlerësoj, ja zakonisht shumë. Ashtu. Nuk ka dosh me përdor edhe kremë dhe gjitha ato për shkak të peshës që ju femrat e keni shumë problem. Kështu që komplimentoj edhe e inkurajoj që edhe në të ardhmen të vazhdoj me ushqime të shëndetshme, më shumë sa ushqime që shijojnë. Hajde duar trokitje për Blertën, patjetër. Neki, si e shon Neki studion në Blertën? Qështë dërshon? Qështë dërpi studijës, hajde treshe. Unë këmë do alirë në kalumë të këndu, a dalë praf të këndu? Po, hajde. Okej. Hajde. I dehur jam, kam bëtës më mbaj, o më mundon. Një dashuri. Ja vazhdoj. E tani. Dhe qëta është s'ko me gabu, shikus, sinqeresht s'ko me gabu, krejt. Ma e du t'me gabu. Ma e shënimin, t'a është edhe venin e parë, më adhonë s'këzona. Ja, karantë. A i gore. Okej. Po pra, e dyta personte dhe Engjëllusha. Halim dirit shumë. Dhe, shoqja. Ne falim dirit shumë e mira, për shak i dali e dyta. Po, e falim dirit shumë e mirë. Për një me për pregatit, shumë e mirë në shpe. Unë e falenderoj Mirandën shumë, se normalisht na kemi edhe respekte për eksperiencen e zotriut, normal që kjo i ka dosene, do përparësi tjera ma shumë se na, kështu që o dosh në morsat venin e pare dhe ju uroj. Jo, s'ka, falim derit shumë. Ratë pare mori i vëndin të gjithë jonë. Safirim Ravioli ka artu për me kry pun të veta. Mi po me qenë se ishte këtu, unë e shpizova rastin. Pa në shumë mirë. Nuk para pëlqen me shku me gatu në për emisione, kështu që më kanë deru mu, falim derit. Por në? Ta ke sikleshme para kamerës i përgatit? Pa ke sikleshme, po të e dit që me jenë gjenive mi shumë gjatë, mu heka i sikleti pak edhe ndjeva vitën si shpitane. Ka punu pak në impresion, po besoj që e kalën. Fyshe lëshoni ju studion sonë te, po më interesonë. Shoqet në ngushta. Si shoqet në ngushta që po kapën për dorë, shoqet, shoqet, kalamoqe. Pak ma këndej, vizim, dali me dizemre. Dhe i kemi fituesit. Pa dyshim, ishte shia me e mirë. Kur provova, unë e kështu tindza shikus, thash, wow! Po, e vërtet. Flan, si për ndjesh? Përvecë e knaqësi... Përvecë e knaqësi që e kemi zonë vendin e parë. Unë sot mësova me përgatit një recetë shumë të shishme. Faleminderit, Ravi. Unë faleminderit. Kështu që përfitimi është i dyfisht. Faleminderit të përkohën, për me qenë në safirim. Knaqësi e thashë... E kam dzirë pak prej punve që i ka pasë. Pa problem, ishte knaqësi në knaqësi e ma gjithmos që ndodhem Kosovë dhe që jam me njështë të buku. Faleminderit shumë. Si po ndjehesh sonte, si u ndjeve në fakt, se jemi në fund të emisionit? Shumë bukur. U ndjeva... Në tokën shqiptare, në shqiptar. Ishte aspekti im. Nuk... Mundojshat të jam më modest, nuk se doja të respektoja të tërë. Të gjithë gatuan bukur, të gjithë gatuan lanë musit e tyre. Po, unë letë ngellem i fundi i fitus. Letë ngellem të tjerët më përparat. Valla, ki dali parë, shu që si dalin fituusin nga studia, po më interesan. Si dalin fituusit? Si dalin.
Këtu si dalin që qështu, që qështu. Bravo. Faleminderit, faleminderit. E shikues, përfundoj edhe epizoda numër 2, e kemi edhe 9 të tjera, kemi edhe 9 receta tjera për sezonën e parë për vitin 2021. Halo është herët, këse kush ka me dal i pari, i dyti, i treti. A, interesante, kishim pjatat sonte te për të mira, për shpresën që edhe ju jeni knaq me emisionin Pasion e Profesion mundësuar nga Podravka. Edhe njerë, krit faleminderit juve që gjithmonë jeni me emisionin, faleminderit shikues që jeni me Klan Kosovën, ta komi të djelen tjetër se çfarë do të gatuajmë, po ja u zbuloj pak, do të kemi mish, pra, s'kemi recetë për vegetarian, do të kemi mish javën e ashme, çfarë lloj mishi, si do të bëhet përgatitja atyre të tjerë, krejt këto do t'i zbulojmë së bashku. Kaq pra nga sonte, natën e mirë dhe shihemi javën tjetër. Sot keni një epizod shumë i mirë, se e shiova shumë edhe shoqni me raportin që e kemi me Mirandën, gjithë që ka u bo ma e letë, edhe patëm një bashkëpunim shumë të letë, shkaj ke shumë mirë, edhe unë e jam një njeri që këto nuk e marë gorën shumë ofër zemrës, po si do qoftë edhe vend një dytë është okej, se prime ke një pjatë shumë i mirë, e falenderoj Mirandën shumë, edhe suksese edhe konkurentve tjerë. Po sot keni eksperiencë ndryshe, përshkak se tendenca e kuzhinierës që ishte me mua, ishte që të bëjmë një ushqim të shëndetshëm, normalisht, e ushqimet të shëndetshme zakonisht nuk janë edhe aq shishme, gjithsesi, mendoj që ishte një knaci e madhe, u dëshmu që sot punova shumë, pasi që duket edhe në kamerë që jam bo i pist, kështu që është knaci me dërtej që po marë pjesë me njerës, ka që të mirë këtu, edhe u juroj sukses edhe njavën vazhdim, por njavën tjetër, po shpresoj që do të fitoj, për sëri. Për dalim prej javës kalume, ku mora vetëm 3 pik, pra në vendin e dytë, këtë javë fitova 5 pik, që janë maksimale të garës apo lojës të cilën jemi duke e bë. Natyrisht se ndihem mirë për faktin se mysafirin të cilën e kam ftuar, përgatiti një pjatë shumë të shishme, e cila u vlerësua, edhe kush nuk e don fitoren. Ky emision mundësohet nga Podravka.